nga grupet mafioze kriminalin të Radojçit. Siguria nuk ka asnjë dilem që është më e qëndrueshme e prisht, hymë në zobin potok, në vendin ku dy ditë më parë policia e Republikës Kosovës bastisi një shtëpi. Jemi duke lëvizur në drejtim të rrugës që na çon ka liçeni Ujman, shumë i policinë rëndëm të trafikut, nuk ka njësi speciale, si që kishte me herët, për shkak të një ambienti të ekspozuar të kërstimi direkt nga grupet mafioze kriminalin të Radojçit në kontrolin direkt të presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Po e kalojmë fshatin Çabër dhe po vijojmë matutje në drejtim të liçenit të Ujmanit, në pritje për të hyrë edhe në zubin potok shumë shpejt, dhe shojmë prezencë në që me thonë normale edhe të patrullave dhe trafikut të policisë që kujdesen për zbatimin e ligjit, për duke filluar nga kundërvajtjen e trafik e gjëra tjera, por ajo që mungon këtë pjesë janë është sistemi prokurorial dhe ai gjyqësor, edhe pse ekziston në Mitrovicë, në pjesën veriore gjykata aty, prokuroria, por këto në mënyrë të organizuar nën kontrollin dhe skemën e presidentit të Serbisë, si policia, po ashtu edhe bashkë tjerë të institucionet zbatimit ligjit, prokurorët gjukast, lëshuan vendet e tyre të punës braktisen me urdërin politik. Dhe tani, përsa ko që po flasim, policia Kosovës ka shpallur një konkurs për të pranuar pjestarët sa i oficer efektiv policis nga radhët e pakicave në pjesën veriore të Republikës e Kosovës për shërbyer në interes të komunitetit. Zëvëns drejtori i rajonali policisë Vetan Elçani është mjaft aktiv në këtë pjesë, komunikativ gjithsesi, për sa kohë që një, mund të them, lirisht 20 vite, dhe siguria nuk ka asnjë dilem që është më e qëndrueshme e prisht, duke i ndëgjuar deklaratat sistematike të presidentes, të kryeministrit, të bashkëve të tjerë të institucioneve, të ndryshme se Serbia dhe kriminali i kërkuar nga autoritetet e Republikës Kosovës Radojçić, po bëjmë plane që ta acenojnë sërish rendin ton kushtetues për mesurmeve të reja, kjo në mënyrat ndryshme po komentohet edhe nga autoritetet e opozites në Kosovë, të cilët po dëshrojnë të vënë theksin se qeveria qëllimshëm po e zhvendosë vëmendjen nga temat reale që i preokupojnë qytetarët e Republikës së Kosovës, por dhe se gjithë kjo mori deklarata që japin kryeministri Kurti, presidentja, ministri brendshëm e autoritetet tjera politike, mund friksojnë base edhe investitorët e huaj ose ta bëjnë Kosovën një vend të ekspozuar jo shumë miqësor ndaj një procesit investime. Por e vërteta është që Kosova me Serbinë nuk ka raporte paqeje të qëndrueshme. Qëllimet e Serbisë nuk kam nevojë t'i them mund këtu tash, dihen tash sa vite, realisht ajo nëpërmjet strukturave saj kriminale të sponsoruara, të financuara direkt, e ka vënë nën kërstim edhe vetë jetën e serbëve në këtë pjesë të Republikës Kosovës, i ka mbajtur të ngulfatur të zënë me një njërës e tjetër rrëbë vetë serbët e Republikës Kosovës, i ka inklavizuar ata, duke mos i lënë të integrohen në realitetin politik-kulturor kushtetus që ka sot Republika Kosovës.
E gjithë kjo po bëhet në pretendimin e njohur që ka Serbia për territor ndaj Republikës Kosovës. Subi parë dështoi dhe ai i Banjës me 24 shtator të vitit 2023. E çuditshme është një situatë se institucion zbatuese të ligjit, prokuroria e Republikës ende nuk ka akt akuz direkte ndaj gjithë hierarkisë që u përfshi në sulmin e organizuar terrorist ndaj Republikës Kosovës. Nuk ka prova materiale që i ka bërë publike vetë prokuroria, ndodhe si pasaj një proces i administrimit e prova në kuadrin e komponentës e balistikës për të ekzaminuar gjithë situatën, por kritikat janë se nuk kemi ende raport. Po ashtu Bashkimi Evropian doli me një deklaratë se qeveria Republikës Kosovës nuk i ka dorëzuar raport mbi sulmin e Banja, ndërsa ky raport, ky deklarim i Bashkimit Evropian u demantua më njëherë nga qeveria e Kosovës, duke e njoftuar publikun se qeveria ka bërë punën e saj, e ka njoftuar, por pushtetet në Kosovë, demokracia janë të ndara, sistemi prokurorial dhe gjyqësor është i ndarë nga pushteti ekzekutiv, ai legislativ natyrisht, hymë në zubin potok, në vendin ku dy ditë më parë policia e Republikës Kosovës bastisi një shtëpi, gjeti disa armë, por nuk e gjeti të kërkuarin e dyshuar për sulmin me bombë në liçenin e Ujmanit. Jemi këtu në zubin botok, një zonë e shenjë vetë të pazhvilluar absolutisht, fatkesisht, gjithë këta njerëz janë qytetarë të Republikës Kosovës dhe është jetike që Prishtina, elita politike në Prishtinë të punoj për zgjidhje politike, sepse me polici nuk mund të mbahet pushtetit civil, demokratik, në sistemin çfarë ka Kosova. Dhe duke se procesi politik ka mbetur i blokuar në thirrjet në njërën anë të Bashkimit Evropian, komunitetin ndërkombëtar që palët të zbatojnë detyrimet që i kanë marrë me 27 shkurt në Bruxelles, me planin e zbatimit në orë që i kanë thënë të dy palët po këti plani, por nuk kemi levizje, nuk kemi, dialogu është i blokuar dhe shijet si një problem i jashtëzakonshëm që mund të prodhoj kriza sigurie, pasigurie në këtë pjesë, duke krijuar një shtrat të pleshëm edhe për grupet kriminale, mafioze që sponsorohen nga Serbia për ta vënë nën kërcënim direkt sigurinë, rendin konstitucional të Republikës së Kosovës. Një mesim duke se ka marrë me 24 shtator, por po them me polici e kanë thënë dhe autoritetet e tjera nuk qeveriset jeta civile, sepse pushtetet janë të ndara, policia zbaton ligjet, por siguria në këtë pjesë, edhe përsa kohë që po flasim, nuk mund të mohohet, absolutisht është më qëndrushme. Gjithnjë, nëse i referohemi deklaratave të bashkëve të institucioneve të Republikës Kosovës, del që siguria është më mirë, por e brisht në kërcimin e vazhdueshëm të grupeve që mund të sponsorohen nga Serbia për ta cenuar, minuar rendin kushtetues rrjedhimisht edhe paqe në Republikën e Kosovës, pa më automjetet e Oleksit që lëvizën në drejtim të Mitrovicës dhe po vijojmë tutje.